Është skuadër zvicërane që nuk është drejtuar asnjëherë nga një trajner shqiptar. Por këtë traditë ekipet e Ligës së 4 vyren los ka arritur ta ndryshojë një trajner me prejardhje nga Kosova. Ndërsa Adil Maliqi tregon se si e mori drejtimin e ekipit helvetik. Unë arrita shkaku isha trajner në Zyrib të një ekip që kisha aty në fillim unis të treshat dhe aty zuna venin e parë. Bile aje përfundoi stinori në vendin e tretë dhe për pak nuk arriti që në vitin e parë të inkuadrohet në ligën e tretë. Patëm një rekord mirë, 16 ndeshje kemi qenë pa mposhtur dhe kina luajt 19 ndeshje pa asnjë gol. Unë kina pas mbrojtje më të mirë, se mbrojtjen e kina pas kur kam marr, kina pas shumë probleme. Atë që nuk arriti ta bëj si vjet, Maliqi po synon ta realizoj vitin e ardhshëm, duke dalë kampion i ligës së 4-të e që u asiguron atyre garimin në një rang më lart. Patjetër edhe një herë ti deportojmë, edhe një herë 3-4 shkollë më lart në çdo aspekt futbollit. Dhe absolutisht vendin e parë. Kështu si trener jam. 31 veçari pati edhe karrierë të shkurtër prej futbollisti. Prej Grasshoppersit, të akademisë, deri në Vintetur, në 18, të akademisë, dhe aty e këmë dërprej karrierën, shkaku disa gjona, vendime dhe zhgënjime. Ndryshe, Adil Maliqi thotë se synon të arrijë sa më lart me zënë e trajnerit. E ai gjuhën shqipe e flet rrjedhshëm, ndonëse ka lindur dhe është rritur në qytetin e Zyrihut. Dhe i boj apel gjithë prindve dhe le të flasin sa më shumë shqip me fëmijët e vetë, se gjuha nanës me gjuha nanës.